prejvitelteddeleta. Jam kyç ma tepër. Por kon zona hasit, është kon ma si zonë ma më pak gjaqeme, ma më pak nga tresa. Kanë ndiku vetë gërbeti, se na jemi kon ma dalën, ma mësta martash, ma civilizun në ta, po kemi po, kanë po njerëzit, kanë po në botë. Atëre kanë ndiku edhe gërbeti ka ardhë këtu që pak vetë tolerancën me pas ma. Më konë ma të la, mu ma mërmenja, se gjdo kush full për ato regionet e vivete, ama në qytet kër kemi shku përveç dyrve, e ka pas atë bezin, o hap dera ka pas një beza, e o konë një farë bezin, në qytet i kanë pas ata, po flasë për ato familjet orientale, se tash edhe ato jo njek, do më thonë e hap derën, prapa bezit me full, me komuniku, e të na ajo së konë, ata hiqe për asaj. Po, kryesisht, po thama petë, kanë dominu ato, për shemë, s'kemi najtë me një dhomë, burra e gra. Kënë pasë dhomë në vetë, kanë pasë, vinke i ka ardhë shoqës teme, vlaj ose asi, ardhë e ka bo një kofa, je si je, edhe një mua betë, prapë ka shku, minki ka najtë me minki. Kurse tash që aty për rrit, që aty për zijet, që aty për hat, tana me një vend për bërë. Edhe sot, ofër pensionimit, vazhdon të merret me vallëzim dhe me atë sa ka mundësi të kontriboj vazhdimisht në çdo gjë për fshatin e tij. Prej viteve 80, jam kyç ma tepër. Njëherë fillimisht si antar i shoqënisë kulturore artistike Malësori Valltar, mandej vinë ke dëshira për veshjet popullore, kisha një synim me pas temën, jo të shoqënisë po temën, edhe i kam original të mijat, edhe i kam shumë trujt në dotë për qilën e për gjyshit. Të baba prej babës ta shumë i baj, kështu që ka vite që më pëlqen kjo artë, me thonë, ose kjo angazhim vullnetarë. Une ato vale, edhe sot i luj ato. Vjen tash po kanë shtime koreografi, ku përda di përpunon ato valet, ato s'moj se s'ka mas veshën, mas ta s'ka mas tash edhe pak pi plesnije, po me sa muj e japë aktivitetin të malon shoshni, kështu që ajo dhe shoshnia në ka mojt pak, në ka mojt gjallë, mirë kryesisht, edhe tritë mirë janë.